إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار E falenderojmë të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta ashtu siç meriton ai të falenderohet. O Zot, ju ndy të lutemi na falë dhe na mëshiro, ti je i madhi mëshirues. O Zot, ju ndy të lutemi na fal për mirësive dhe begative të panumër të ti e dhuruesi dhe furnizuesi. O Zot, ju ndy të lutemi na falë dhe na mëshiro. O Zot, ju të lutemi na udhëzo për tek më e mira gjithmonë ti o dhëzuesi dhe orientuesi. Nuk ka Zot tjetër që më drejt meritoj adhurimin përveç Allahu xhelle xhelaluhu, i vetëm në krijimin e tij dhe veprat e tij, i vetëm në adhurimin e tij, i vetëm në emrat dhe cilësitë dhe atributet e tij, pa dyshim ai është një dhe një i vetëm, nuk ka të adhuruar tjetër përveç tij. O Zot, ju dërgoj salavatet dhe selamet tona më të mirit njerit profetit alayhi salatu wassalam, familjes tij, shokëve tij dhe të gjithë besimtarëve dhe besimtarëve që mundohen të ndjekin rrugën e tyre me përpikëpritje në ditën e fundit. O Zot, ju ndy të lutemi, na bashkoni edhe me njerëzit e tij dhe grupin e tij ditën e madhe, ditën që do dalin përpara teje dhe na bëj neve për atyre që do të jenë bashkë me të në xhenetit e begata. Xhamati i nderuar, Imam Buhariu tregon se profeti alayhi salatu wassalam ishte një ditë u ulur me shokët e tij dhe i tregon: "E profeti paqja e Zotit qof me të gjithë një shfrytëzon të rastet dhe u mundon të që t'jep të këshillat dhe t'jep të orientimet hyjnore, herë me ajetet cilat i lexonte dhe i shpjegonte dhe herë me thënje ti profetike me hadithet në cilat jep të urdhëresa ose ndalesa dhe herë jep të orientime prej moraleve dhe sjelljeve se si duhet kënë raportet me njerëzit ose raportet me Allahun, e herë tregon të histori në gjarje si shka tregu histori në Musajt alayhis salam me Hidrin, ose si shka treguar në gjarje prej adhuruesve të popujve që kanë kaluar si shka qenë historia Xhurexhit e tjere që në radhë. Me qëllimin që t'jep të historit, pra t'jep të bashkë me historit, t'jep të mësimet dhe t'jep të dobi që duhet t'i marrin besimtarët. Duhet dini diçka vëllezër dhe motra se në këtë fe të madhe, nuk ka vend për fjalë të kota dhe nuk ka vend për histori të stërgjatura pa dobi dhe pa mësime. E nuk mundet kur që një ajet Kuranit këtë përmend një emër ose një ngjarje të mos ketë shumë mësime dhe shumë histori të dobishme për çdo besimtar dhe besimtare. E nuk ka mundësi që profeti alayhi salatu wassalam tregoj një hadith dhe të thotë një fjalë, qoftë edhe një fjalë të vetme, ajo të birin tokë, pra e mos ketë vlerën e vet. E profeti alayhi salatu wassalam na tregon neve në një ngjarje të madhe para shumë shumë vitesh edhe shekujsh, në popujt që kanë qenë përpara nesh për tre veta, të cilët desh Zoti t'i sprovoi me mirësi këtë rallë, edhe jo vetëm me sprovën e vështirësisë, edhe me sprovën e varfërisë.
ose të shëndetit. Thot profeti alejhi salatu selam ishin tre persona, njëri ishte i smur me smundje lëkure me lebroth, tjetri ishte thot me smundje që i binin flokët për i binin shumë shëmtuar pra sa që i largon dhe njerëzit edhe njerëzit e përçmonin nga pamja e ti, ndërsa tjetri ishte i verbër nuk ishte dritën e syve. E Allah u gjelle gjelalu do të me i thonë mësim gjithë njerëzisë dhe me bojë një shembull shumë madhë të këto tre njerëz, sa që një ditë i madhë i Zotë dërgon një engjël në formën e njeriut dhe i shkon të parit për tyre dhe i thonë ati që ishte me lebrozë. O robi Allah, ti që je i sprovum, e gjenë sprovum edhe gjenë vështirësin edhe në kulmin e ngushticës, ishte i ngushtum shpirtrisht, ishte i vram nga ana morale dhe nuk ishte fara asë një forcë ma anavije, pra nuk ishte asë një forcë morale aji, sepse në rrethin ku jeton të njerëzit e largonin, i varfër ishte sa dushë dhe nuk ishte asë një të ardhur, por se ishte pra njeri, si që ne njerëzit shuatët gradës funit fara i përzanë. Atëherë i thotë, o robi Allahut, nëse ty do t'jepte i madhi Zot diçka, thot, çfarë do dëshiroje? I thot, për Zotin, thot, do dëshiroje, thot, këtë lëkurën time, thot, që kam vujtë shumë prej saj, edhe jam aneksu nga njerëzit, edhe jam përçmu nga njerëzit, thot, ta kem, thot, si që mund t'jetë një lëkurë e shëndechme, thot, me një pamjet një një njeriu. Atëherë me lejnë Allahut e preke dhe fërkon ke lëkurë e ti, ajo kthehet në formën më të bukur, se si mund t'jetë një njeri pra me lëkurën e ti. I thot, po prej pasurime, thot, qëfar të dëshiroje? Qëfar të dëshiroje prej pasurime? I hap gjithë mirësit e botës dhe i thot, do të dëshiroje, thot, dheve. Atëhere, i jep dheve me lejnë Allahu Gjeleshanu dhe i thot, mos haro mirësin Allahu të këti. Mos haro mirësin Allahu të këti. Dhe kjo histori, vlezër dashur, ka shumë sim për ata njerën sinet e lusin Allahu Gjeleshanu pareshtur edhe thonë, o, zoti yn, jemi më vështirësi, jemi në gushtice dhe kjo kujto për i nesh mund t'i këtë ndodhë ose mund t'i ndodhë. O, zot, vetëm na e hapë mirësit se neve dhe jemi njerës dhe voqëm edhe dhe jemi pra tyre që japin shumë edhe bëjnë shumë dhe pra të mira. Endi më në fukarajnë, e shofin fene Allahu, e shofin gjamin, e shofin atë në vajtarin, e shofin jetimin, e shofin pra do të shkëm vetëm e halalin do meremi Allah. E ka shumë prej nesh e lusin zotin këtë formë. Atëherë i thotë mos harro mirësinë Allahu Gjeleshanu të këti. Niset për të këdyt i engjëli me pamje në njeriu dhe i thotë o robi Allahu thotë qëfar do të dëshiroje thotë nëse t'jep Allahu të diçka. Atëherë thotë vallaj thotë mikëthete dhe i herë zotë i flokët thotë të bukra. Se për zotin kam hejtë shumë thotë nga kjo pamje thotë mirë thotë që jam i varëpër dhe jam vështirësi pa kufi. Por se thotë edhe njerëzit nuk durohen pra sepse përçmojnë dhe nuk më dunë që të ri afër tyre. Nuk mund të shoqërohem me askënd sepse kujdo që ishte i afër, si më thonë janë e verit ose ndjehet ngushtë prej meje. Atëherë njëtja prek flokët me i të prek me lejnë Allahu Gjeleshanu i afërkon edhe i kthehen si flokët më të bukur që mund ketë dikush. Knaqet pa masë dhe knaqet jashtë masë. I thot prej pasurisë sa çfarë dëshiron të t'japi i madhi Zot. I thot vallaj thot lopët thot më pëlqejnë shumë, siç ka qenë koha më përpara. I jep edhe lopë me lejnë Allahu Gjeleshanu dhe i thot robi Allahu thot mos haro mirësinë Allahu ndaj teje. I falënderues edhe i mirënjohës e neve gjithë secilit prej nesh sa herë na furnizon neve Allahu Gjeleshanu me të mira pa fund dhe pa kufi. E si kur neve ka ngell puna që të na vime e gjithë prej Zotit dhe të thotë mos haro mirësinë Allahut prej të mirave që ka dhënë edhe i mirë njohës, mos u bëj mos mirë njohës, a më zval ka ngell puna që neve për çdo të mirë na vijnë dikush pra një lajmëtar nga i madhi Zot që t'jemi falendërues edhe mirë njohës. Dhe shkon tek i treti edhe i thotë o robi Allahut, nëse ty thotë do t'japi i madhi Zot, çfarë do kërkosh? I thotë vetëm dritën e syve, thotë. Dritën e syve sa të shikojnë njerëzit. Pra një kërkesë thotë që ma ka një shpirti thotë sepse të pengojnë sy thotë me jetu me njerëzit, me pa prej negative dhe prej mirësive. Pra me qenë njerëzi si gjithë tjere. Atëhere me t'ja prek syt me lejnë Allahu Gjeleshanu ja fërkon e i kthehet shikimi. I kthehet shikimi pra me lejnë e Zotit, a i që ta merë shikimi ta je pra, a i që ti merë flokët je pra, a i cili ta jep smundjen, a i që të shëronë dhe nga smundja prapë.
I thot, po prej pastorive, çfarë dëshiron? I thot prej pastorive, thot, të kisha dele, thot, dhe ishte që e madhe shumë. Atëherë, thot, mere dhe këtë dhe mos e harro kur, thot, mirësinë Allahut xhaleshanu ndaj teje. Mos e harro mirësinë Allahut ndaj teje. Allahu xhele xhelalu, thot, Kur'anin famlar, të thot, ususin të tasa së leharle, umë jetë e bekerun. Të regoj historinë të Muhammed atyre në mënyrë që ato të mendojnë, në mënyrë që ato të përkujtojnë, të logikojnë edhe të thrasin mendjen se me të vërtet në historinë që tregohen, ka mësime dhe ka përkujtim për të zotët e mendjes për ata cilët, nuk presin që të bëhen shembull vetë, pa e marrin shembullin tek tjerët, të zotë në ruaj kur, mos u bëfshim shembull neve vetë për tjerët. Atëherë, kalojnë vitet, dhe Allahu xhelle xhelaluhu do me plotësu sprovën, edhe i shkon gjithë se cilit prej tyre, i shkon i njëjti engjëll, i shkon të parit engjëllit, dhe i shkon në formën ose në pamjen e një njeriu që ishte i sprovuar me smundjen e lëkurës shumë rëndë, me smundjen e lebrozës, pra ta nëveriste kur e shikoje, sepse është smundja e tillë që me të vërtet pra e njeriu në siklet. I shkon këtë parit për e gjithë të parin e shef që i lugin plot e kishtë me deve, njerës që punonin shërtor, pra që punonin për te, disa prodhonin e disa minin e disa fillonin pra hapnin e bënin e gjithë me radhë pra ishin sigur me qenë një mbret në pronën e ti, me ndërtesa, me familje, me fëmije, me të gjitha, kështë ka një vitër. Atëherë i shkon këti të engjëllin, e kjo nuk e dinë se kush është. I thot, o robi Allahut, jam udhëtar dhe jam rrugëtar. Erdhi momenti sprovës tani. Jam rrugëtar dhe udhëtar dhe kam ngel rrugëve, thot. Sa shumë ka falë Allahut që xhaleshanu, thot, të lutem, thot, a e shef gjendje time si jam. I varfër s'ka ku të shkoj më. I sprovum trupin time dhe në kurën time, thot. Thot, nuk ka kush më më, të lutem, thot, qoftë edhe një dhe çfarë do, jo më të mirën për tyre, çfarë do, që të vazhdoj rrugën edhe që familja ime të njerëzit e mi. Atëherë, çfarë i thot, ky person duke hapur mirësinë Allahut xhaleshanu që i ditë para shumë vitesh kishte qenë edhe vetë si ky. E kishte provuar edhe vetë, çfarë do të thonë me qenë i smunë dhe i sprovuar edhe me qenë i varfër. E kishte provuar edhe vetë çfarë do të thonë kur të gryj barku për bukë edhe kur fillon vështirësia pra me të kapur nga të gjitha anët edhe me të rrethu. Atëherë harron mirësinë Allahut xhaleshanu dhe thot, me të vërtetë thot, un kam thot detyrime të mëdhoja shumë thot. Kam taksa, kam tatime, kam detyrime, kam edhe këtë, kam edhe familje, po kam edhe darë, po kam edhe rrugët e punëtorëve, po kam edhe këtë tjetër, po edhe këtë tjetër. A, thot, lutem, thot, shko me nëjë tjetër, thot, se nuk të plëtsoj, thot. E që do të gjithë atë e sigur një dhe nga mira dhe dhe që i kishe fali madhi, zot me adon, a, si gjo. I thot, o robi Allahot, më duket, thot, se njithemi bashkë. Më duket se njithemi bashkë, thot, apo harrove që edhe ti një ditë ke qenë që si puna ime. I thot, jo, thot, kur nuk kam qenë si puna jote, thot, po pasurin që nda fali Allahu xhaleshanu. Kush, thot, pasurin të dhe kam trashgu, thot, brez pas brezi nga babajet e gjyshje në rallë, thot. Edhe interesant ata cilët janë mendjen dhe, ja vetëm që mburen me vetëvejtën e vetë, po mburen edhe me pararcit dhe me farefisit. Atëherë i thot, e lusë Allahu xhaleshanu. Nëse ti do t'i e gënjeshtarë në këtë që pëthu, Allahu xhaleshanu të kthef ty në gjendje në më partë me si që ke qenë. Të kthef Zotin gjendje në më partë me si që ke qenë. Sprovohet një riu ke pasuriave, sprovohet një riu ke mirësiave, sprovohet një riu pra të begatit që i ka falë Allahu xhaleshanu. E ka i herë dhe hum në vam edhe hum fillin për pak gjëtë. Allahu xhaleshanu t'i falë të gjitha, edhe të kërkon dikush që diçka një që me gjithmonë ka nevojë ose me gjithmonë ka hallë dhe ka vështirësi, ti ke mundësi me ia kryer hallën, nuk ia kry, sepse zemra e ke shumë të vogël edhe shpirti e ke të ngushtë. Atëherë e sprovohesh vllai. Shkon tek i dyti edhe i thot me pamjen e një personi që ishte i sprovuar me smundjen që kishte pas edhe ky i dyti. Shifë thot si më ka sprovuar i madhi Zot. Jam i varfër. Jam thot rrugtar, du me vazhdo rrugën, thot lutëm, thot kthehem familjen time se vështirësia dhe fukarallohu, thot edhe varfria, thot më ka kry nga gjitha anët. A dha je Bilal, qatë dushti? Prekrerët Baptista, thot që i ke kaj shumë, ishte mbret në pronë,
familja ime, t'i knaqe dhe t'i gëzoj dhe ato familjes time, që në bazë se kanë kohë dhe kanë muaj që s'kanë hongër mishë. Atëherë I thotë, subhanallah, thotë, sa e sa, thotë, detyrime, ko mund thotë, po pritë se kam edhe këtë, po kam edhe këto borxhe, po kam edhe këtë, po kam edhe këtë, po kam edhe në fund muajt këtë, po duhet me bo edhe këtë, po pritë se kam edhe një investim shumë të madh, I cili pret që unë t'investoj. A keni pa juve njerëz cilët futen siklet, futen siklet, sepse është duke bëj investim 1 milion euro, edhe të thushti se kjo ka halë më shumë se saj që s'ka buke shpia. Qa kemë, vlajim, qa kemë, motrajime, që mbushtohesh kaq shumë edhe sforcohesh kaq shumë, edhe tu duke qenë se ta ka bëllë Allahu Xhaleshanu më marë, edhe fillon nuk e një asë mirësinë edhe nuk falenderoj asë begatinë Allahu Xhaleshanu që t'ka valë, po shifje në mirësinë në cilën je, shifje në begatinë në cilën je, sepse ti kam frikë se nuk I je duke qujtë, ose je duke shumë zumë e zërë, shumë prej mirësinë që t'ka valë Allahu Xhaleshanu, edhe ti nuk je duke aditë vlerë, nuk je duke jetuë edhe duke saj që do me bësë sepse njëri u ka pafmoa dhe ka gjithë mund dëshiren me pas më shumë e më shumë. Nuk ka asë problem me pas dëshiren. Edhe me pas ambicien për më tepër, po jo me vujt edhe me edhe mu shtrëngu shpirtrisht edhe mu shtrëngu nga zemra pra deri sa me qenë njëri I vrasht edhe me qenë njëri zemrë dhur. Atëherë I thotë, Allah I thotë, unë kam shumë dhe të mërime, thotë, të lutëm, thotë, shkote t'i kusht njëtër, thotë, se nuk më bëjtë ta. I thotë, o robja Allah, më duket se njëve mi bashkë, më duket se njëve mi bashkë, thotë, ke qenë edhe një dite që si puna ime, ke qenë edhe një smutë, thotë, unë, thotë, kur nuk kam qenë këshu. Po pasurin, thotë, si e bënë, thotë, ku e qenë dhe pasurin, a nuk të fali Allah u Xhaleshanu. Mu, thotë, ma fali Allah, dhe kam të rashgu nga baba, thotë, I cilje kam morë nga baba vete, këshu me radhë, thotë, brez mas brezi, thotë, jemi familjën e me emër. Atëherë, I ngretë durët dhe dhe të lusë Allahun, që nëse ti e gënjeshtarë, nëse ti e më husit mirave të Allahu Xhaleshanu, të të kthej Zotit ty në gjendjen që ke qenë më përpara. E shkon njësën për tek I treti, edhe I thotë, o robi Allahut, një person I verbër, ka ardhë, thotë, ka njën mes rrugës, a ke nëjë diçka, thotë, nëjë krepa, ti e thotë, nëjë dele, nëjë diçka, ta që edhe unë ke familja ime, I thotë, o vllai im, thotë, ky e njifte mirë, edhe që thotë, Allahu Xhaleshanu, a atuhum, min mali, lahi, ledhi, atakum, jemi një atyre, prej pasurisë Allahu që juve ju ka dhënë, pasurimi nga Allahu, jemi një diçka nga pasuria që Allahu ju fali ju, thotë, o vllai im, thotë, subhanallah, thotë, edhe unë kam qenë një ditë si puna jote, edhe unë kam qenë një ditë, thotë, si puna jote, e kam qenë një vujtë, nuk më hapte asi derë, kisha nuk më bote një një halë, deri se Allah dhe të pa me mirësit e vera dhe më dha shikimin ma theo I madhe Zotë dhe më fali pasuri pa punë, për Zotë dhe për Zotë më ke kujtu I gjotë madhe Zotë se dhe edhe jemi njërës që harojmë, e thotë ma ke prek zemrën shumë, thotë me këtë halë që jeti kom qenë edhe unë I dite dhe di që asë të të pra ne I thotë, mërë sa të dushtë nga pasuria ime, pasha Allah dhe nuk kam për thonë, thotë, nuk kam për thonë asë I qërtim, thotë, pëse more ka I shumë, e nuk kam për të falen dhe rumë, se le ka I shumë. Mërë thotë qatë dushë, se ta njofë halin e ta njofë si kredin. Atëherë, I thotë, jo, rëmë Allah, thotë, nuk duhet si gjë, thotë, vetëm se unë jam I dërgumë një Allah, thotë, të kju, dhe thotë, e Allah u gjenë e shanë, nuk po të arthëm që është I knaqër me ty dhe është shumë I zemlu me ato dy tjerë që ishin për para teje. Është shumë I knaqër Allahu Xhaleshanu me ty dhe është shumë I zemrum ato dy tjerët që ishin për para teje. Vlezër të nderuar, nga kjo histori të cilën e tregon Imam Buhariu pra si që transmeton prej profetit alejhi salatu wassalam duhet të dimë diçka për para se ta mbyllim vendin tonë. Duhet me dimë diçka, se e para në momentin kur të vjen dikush me tryp edhe është në vëjtarë në gjithmanë. Ose në momentin kur Zotit apo marrë dhe të kërkohet që me dhonë diçka qo për fejnë Allah, qo për diçka tjetër. E para dije se I madhi Zot është duke të pa. Edhe ajti ka falë gjithë mirësit edhe ajti gjithë një tante. Nëse ti ke mirësi edhe ke zemrën madhe dhe ke bujarin edhe jemi njohës dhe Allah u Xhaleshanu, pa patë mundësi të të ndimosh edhe tjetërin se kjo është edhe shenjë falenderimi edhe shenjë lavdrimi. Duhet me ti diçka tjetër se gjithashtu kur jenë këtë pozitë edhe këtë pozicion, mund të ndrohen gjendjet e ti të thehesh në gjendjen ati tjetëri që po lype dhe e të thehen gjendjen tate dhe të ndrohen gjona, të rotullohen gjona. Këtë
pasuria që ndorën në halal, sa bukur i dha atyre mrena momentit edhe sa mirë, ja more Allahu Xheleshanu mrena momentit, sa jeshim të fuqishme, që sa më shumë kesh, aq më shumë do Allahu, absolutisht. Por sa ajo është provë që jep Allahu Xheleshanu dikujt edhe sprovon me të. Gjithashtu duhet me pas parasysh, në momentin që njeriu pra vjen dikush me ly, qoftë nuk e mundësi me apërcuar, diçka, ai që është gjithmonë nevojtar dhe është besimtar, atëherë vllai im dije se kjo mund të jetë edhe sprova jote, o me ta shtu Allahu Xheleshanu ose me ta mangësu. O me ta shtu Allahu Xheleshanu ose me ta mangësu pasurinë, sepse i malli Zot do lehim shërtum lezi nënkum, nëse unë nëse juve falenderoni, jeni falenderues, unë do t'ju ashtoj edhe më shumë begatin, pra me lejen e Allahut Xhelle Xhelaluhu. E lutem të mallin Zot që t'na falë dhe t'na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu 'ala rasulihi lamin nabina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Imadi zot Kur'anin famlar ato. Wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa. Dhe ju furnizoni me furnizimin më të mirë i cili është devotshmëria. Çfarë është devotshmëria? Inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Më i nderuari dhe më me pozitë nga ju tek Allahu Xhaleshanu është ai i cili është më i devotshëm. Dhe gjithë tjerat përveç devotshmërisë shumëzohen në zemrat e Gjimalli Zot. Prandaj nuk i takon një besimtari që është besimtar që të dalloj midis një muslimani që është i pasur dhe një midis një muslimani që është i varfër. Midis muslimanëve ai i cili ka shumë dhe ai i cili nuk ka fare janë të gjithë barabartë. Në momentin që i shef të gjithë barabartë atëherë përgëzohu sepse ti je besimtar i mirë. Në momentin që ty të lëviz zemra të dikush që ka shumë pasuri, edhe të dikush që nuk ka pasuri e merr me të lehtë ose e përçmon ose e lën pas dore, atëherë vllai im, të lutem shihni gjonat prapë sepse nuk je ashtu siç duhet, pra nuk je në rregull. Feja jonë e madhe neve na ka mësuar se pasuria ose vështirësia janë dy sprova të cilat i jep Allahu Xheleshanu dhe i sprovon me to njerëzit. Ashtu siç don ai sa ai është i madh që shpërndan rrezikun dhe shpërndan furnizimin. E që dyja janë sprova për robin, si ai i cili ka shumë, si ai i cili nuk ka fare do të dalin përpara Allahu Xheleshanu, edhe do të pyeten, edhe do të merren llogari se si janë sjellë me këto dy sprova. Umeri radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, thotë që të dyja, edhe pasuria edhe varfëria, janë për mua thotë si një kafshë, thotë që unë thotë i hipi thotë me kalu jetën time. E nuk më bë përshtypje thotë sepse i kam hyrë njënës apo i kam hyrë tjetrës, pra që të dyja janë sprovë për cilat ne do pyetemi. A jemi falënderues kur kemi mirësi, dhe a jemi durimtar kur kemi vështirësi? E njeriu kalon jetën e tij midis dyre të dyja, herë ka ngritje, herë ka ulje. Herë ka ngritje, herë ka ulje, por se i miri dhe i fituari dhe i lumturi është ai i cili nuk përqendrohet tek këto të dyja, por se përqendrohet tek ajo që thon: "Ua te zawadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa." A ka mundësi që me anë pasurinë fitojmë devotshmërinë? A ka mundësi që nëse kemi vështirësi të lidhemi edhe më shumë me Allahun fitojmë devotshmërinë?